Zoti Rama ka thënë që do ndërtohet një gaz sjellës tjetër, i hapi, por në fakt ky nuk është në plan, as në planet afatgjata të botës. Por këtu përmendte edhe një rafineri të re që do ngrihej. E shikoni të mundshme? Tani neve kishim një rafineri, edhe që të ndërtosh një rafineri, mund ta kishim në mendje që ta bënim një rafineri, po për mendimin tim s'duhet të pritesh. Të punon të kjo që ishte vjetra, edhe kur të bëhesh e gati me atë, e mbyll të konkurenca, vetë ata. E kam thënë dhe njërë në këtë studio që të ndërtosh balë si filloj në 70-ën, të ndërtosh edhe u vunësh punë në 78-ën. Ndërsa për të prishur, për 3 muaj, u prish. U desh 8 vjetë që të ndërtosh, edhe që të ndërtohet një rafineri nafte, si shtot kryeministri, do minimalisht 5 vjet. Minimalisht 5 vjet. Kështu që... Haro mushk, Valarens... Kështu, nuk e di se... se qëfar do ndodhë. Këto rafineri kuptohet që janë me kapacitet larta, do ndërtohet në bus të detit. Mendimi që është diskutuar njërë për Porto Romano, ka qenë një kompani... Shumë kom që ajo qata braziliane që ka ardhur dhe ka yrë në diskutime për ndërtimin e një rafinerie, ka ardhur nga investitor turq për të ndërtuar një rafinerie. Tani po diskutohet me Azerbajxhanin, unë them është mundur, po doko. Doko. Nuk bëhet edhe... Me këto është në diskutuar për të ndërtuar në Porto Romano, po për mendimin tim, ndërtimi në Porto Romano, aty ku janë dhe këto kompanit e shumicës, nuk duhet bëhet. Rafinerit zakonisht kanë terminalet veçanta, punojnë me terminalen vete, shkarkojnë naf brut që mërë nga importi, eksportojnë produkte, krasë atyre që shesin në tregu në vëndit, e shikoj shumë problem këtë punë. Këtë do të shikojt të mundur? Edhe e mundur do t'ishte dikun nga semani. Këtë të ndërtoj në një zonë atje që mos sënosh edhe ato janë plajët, zonat turistike. Andej, ka problem se janë zonat hapura, kështë pambrojtura. Po, i rrugullojnë ata, i bëjnë ato punë. I bëjnë, sepse aty diskutohet që do ndërtohesh në Porto Romano dhe do të shfryzon dhe ato terminare që ishin. Po të shfryzon ato terminare që ishin, këta ne jemi shqiptarë. Do i vinim kushtet që mi jebë mua të gjitha prodhime ti të shesun. Se ne këto punë bëjmë, prandaj është duke u diskutuar tani që të bëhet nga semani. Për mendimin tim do jetë një lajmi mirë në qopë se kjo do të ndodhi. Në që se bëhet një hub për rafinerien? Dhe e të është një lajmë i mirë, se do furnizohet vëndi, do marin me kosto më të ullët, do kurset valutas, do shkoj valuta për jashta, do përfitoj pushteti qëndror, pushteti lokal, nga taksat është një prodhimi përqëndruar, që mund të kontrolohet letë, mund të bëhet. Tani, ne jemi vedem në pjesën e diskutimit. Nuk ka ardhur as koha e vendimit, edhe puna pasaj aksionit. Leve pasaj aksionit. E thamë, për aji gazi do një 4 vjetë rafineria, pa 5 vjetë. Ta haroj. Pasaj, këto rafinerit, kur ndërtohen, këto nuk para besojnë shumë të rjeti energjitik vëndas. Këto aty një gjithur kanë bëjnë dhe një tecë të madhë, që të prodhojnë energji elektrike për të pasur burim të sigurt furnizimit të energjisë elektrike. Bile, mund të qëfrizojnë ato burimet këparti, ato gazrat që shkarktojnë në ogjak të rafineris. Po. Ato se gaz nuk prodhojnë vetëm nga vëndburimet e naftës. Gaz i thatë prodhojnë edhe nga proceset kreking të rafineris. A i mund të ndërtoj një cikl të mbyllur, ti përdorit i gjitha gazrat aty, ti përdorit gjitha gazrat, prodhimi do të bëj vetë, me lëndë para të zjedhura do t'i bëj,
respekton, kuptohet që duhet i vjet kushte të respektojnë të rregullat mjedisore që ka Bashkimi Evropian. Do të na go vetëm një gjë nuk mora vesh, e pse do vin ta bëjnë këtu këtu? Tani, në qëpë se ata do vinë... Sepse ata naftën do të abijen vetë, termocentralin vetë, rafinerin vetë, e pse duhet të vinë të Porto Romano që të sqarojnë edhe problemet e tokës me katundarët? Pa, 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 kjo kuptohet, ata do vinë, sepse kuptohet që në thonjë za investitorët kanë favore këtu, në Shqipëri, të gjithë investitorët që vinë. Kjo është njësoj, si kur Greku donë të bënde një termocentral në zonën e, në Korçë aty, me këtë të merrte gaz nga gazjellësi tap. Mirë po, do të ndërtonte termocentralin, edhe energjinë elektrike do të ta çonte në Greqi, nuk do të jetë në Shqipërisë. Tani, një termocentral, po ndërtohet, kuptohet që do bëjnë ndotje mjedisi, ato fushat e Korçës nuk do bëni më prodhime ato. Kështu që do mbesin të palakro. Të gjitha këto duan parë në unitet me njëra tjetrin, edhe në duke parë interesat kombëtare të vendit.